Nxënës të gjitha shkollave të Gjakovës nga klaset e 9, 10, 11 dhe 12 janë nënshtruar testit provues për Olimpiadën Matematike të Gjakovës. Ky aktivitet po zhvillohet në ambientet e shkollës fillore Mazlon Këpuska në Gjakovë me përkraje nga Drejtoria Komunale e Arsimit. E 3 vendet e para nga kjo garë do të përfaqësojnë Gjakovën në garën republikane në nivel të Kosovës që do të mbahet më 16 mars. Aktivi Komunali Matematikës është mundu në bashkëpunim me DKA-n të bëjë një organizim mjaft serioz në mënyrë që nxënësit fitues ta përfaqësojnë denjësisht Gjakovën në garën republikane. Nxënësit patën mundësinë të zgjidhnin 5 detyra të matematikës brenda 2 orëve. Ata u shprehën optimist se do të arrinin në nivele sa më të larta të kësaj gare. Mendimin edhe arsimtarëve dhe gjithëve besoj se kemi me kalu mirë. Nuk i di, ndoshta dikush është ma me sukses se une, por nuk i di, ndoshta edhe une fitoj. Detyrat janë gjitha që kemi mësuar dhe për këtë arsye nuk janë edhe aq vështira, vetëm që kërkojnë më shumë interesim edhe më shumë, domethënë më shumë kohë mundësi. Pres që dalë mjaft mirë në këtë olimpiadë. Për ndryshe, nxënësit që do të arrin të dalin të parë në garën republikane do të kenë mundësinë të jenë pjesë e garës në nivel botror, e cila do të mbahet me 16 korrik të këtij viti.